shkruan Adriatic Doçi. Thjesht, Ilirmetës i janë zbuluar pagesa me vlerë rreth 1 milion dollar për lobim në SBA me para të pista në vitin 2017, për të dalë në foto dhe për të futur në aktivitetet politike. Në 4 kontratat e lobimit del emri i LSI-s dhe Ilirmetës dhe shërbimet e kompanisë lobuese përputhen me takimet dhe fotot e Metës në SBA. Shpenzimet nuk janë deklaruar as në KQZ si shpenzimet të LSI-s, as në ILDKPI si shpenzimet të Ilirmetës. Ballafaqimi i dokumenteve konfirmon konsumimin e 3 veprave penale, pastrim parash, korrupsion dhe falsifikim formularësh. Kjo është e vërteta e thjeshtë që po synohet të përzihet me mjegull politike. Ilirmeta i ka mohuar këto kontrata, ai thotë se ka shpenzuar për lobim vetëm 14.000 dollar në vitin 2017, para për të cilat si për ironi. KQZ thotë se nuk justifikohen me burime të lishme nga LSI-a. Megjithatë, provat, firma, takimet, pagesat nxjerrin zbuluar Ilirmetën, këtë radhë jo me zë dhe figurë si në 2011, kur gjeti një ekspert të partisë duke e shpallur videon të papërdorshme si provë korrupsioni në gjykat. Unë ftoi Ilirmetën në një përballje live televizive në cilin ekran që të doja ai, për të paraqitur para publikut faktet dhe provat për çështjen e lobimit dhe të gjitha dosjet penale që i ka hapur SPAK-u. Shpresoi që pjesë e përballjes të bëhet edhe Halit Valteri, ndërsa Meta le të marrë të gjithë armatën e tij mbrojtëse. Ilirmeta e ka pasur aleatë Edi Ramën dhe mund ta ketë sërish. Këta herë ndahen dhe herë bashkohen. Fakti që i ka shpëtuar për 30 vite drejtësisë, hapja e 4 proceseve penale nga SPAK nuk mund të vishet me luftën politike, por ndoshta me fundin e pandëshkueshmërisë në Shqipëri. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.